Nëse ju kështë marrë malli për Sian, kjo ishe me David Geta, Bang My Head, ndërsa kur vjen momenti tani për të menduar fundjavën dhe jo vetëm, ti mendon automatikisht plazhin. Plazhi në këtë periudhë është kryefjala e gjithë atyre cilët duan të shkëputen nga rutina, angazhime të rrëmuja, zhurma e Tiranës, e cila është jo vetëm me plur, por edhe me fushat këtë periudhë. Kështu që për aq kohë sa ka vëmendje të shtuar ndaj siteve turistike mbi gjitha ndaj plazheve, është ngritur një task force e cila tregon ose më saktë ka ndërmend që të kontrolloj gjithë mbarvajtjen e sezonit turistik, jo vetëm me stacionet e ngritura në plazhe për monitorim e kontrolle, po mbi gjitha pastaj për ta mbajtur nën vëzhgim të gjithë sezonin për çështjen e standardit. Vetëm se duhet thënë një gjë, vazhdimisht ngrihen këto task forca. Ku e kanë rezultatin? Le të pyesim zotin Krenar Kalo, i cili është drejtori i marketingut koordinimit Ministrinë e Turizmit. Mirëmëngjes. Dhe po ashtu në studion e radios na pret Albi Sulo, i cili është ambientalist. Mirëmëngjes Albi. Mirëmëngjes. Albi di edhe këtë pjesën tjetër se e njeh çështjen e mjedisit, sidomos në vijën ranore dhe në vijën bregdetare më mirë, kështu që Albi do të pyes vetëm pas pak se si gjithmonë një sezoni me një situatë gjendje të pisë të plazheve, edhe pa standard apo diçka ka ndryshuar vitet e fundit. Po e nisim me zotin Kalo. Zakonisht flitet për task forcën e ngritur për menaxhimin e sezonit turistik, vetëm kur fillon sezoni, në të vërtetë task forca e menaxhimit të sezonit turistik ngrihet shumë herët, me ardhmën të urdhrit të kryeministrit, diku nga marsi. Është një bashkëkombinim, një koordinim i një grupi ndërministror, i cili nga ana vet pastaj krijon në çdo ministri task forcën e vet, i cili ndjek masat e sezonit turistik. Çfarë janë masat? Ju thonë task forcat. Edhe kësaj radhe është një proces rutinë. Është një proces që zgjat pothuajse për 3 vitesh. Ngrihet, siç u thash, ngrihet për sezonin turistik veror, sepse sezoni turistik është gjatë gjithë vitit, meqenëse ka një fluks më të madh të turistëve, atëherë kjo task force, si thua, jep një shtytje akoma më të madhe, domethënë masave dhe problematikave që mund të ndalin. Dhe gjithmonë trashëgojnë problematikat e vitit të kaluar, ngrihen si probleme për të zgjidhur vitin që vjen. Dhe çfarë është konkluduar në sensin çfarë u pa që nuk ka funksionuar vjet apo duhet përmirësuar apo duhet Nuk është se nuk ka funksionuar, po sigurisht ka gjithmonë vend për përmirësime. Po. Atëherë task forca, nëse do e kapim me 4-5 pika, në konsiston në disa masa të marra nga çdo ministri dhe pastaj kjo koordinohet nga grupi i task forcës. Si Ministria e Mjekësisë për shembull ngre disa qendra të reja shëndetësore në plazhe, të cilat i shtohen qendrave ekzistuese, rrit numrin e personelit mjekësor. Ato është një tjetër gjë. Këto janë qendra që hapen pikërisht fizike që hapen atje. Kurse statika, e kuptoj. Statike. Kurse autoambulancat janë ato që vinë në ndim, domethënë situatësisht shtohet për të ardhur në ndim në momentin e nevojshëm. Gjithashtu shtohet numri i personelit mjekësor. Si u thash, vjen në gatishmëri qendra e helikopterëve për çdo eventualitet. Shtohet sipërfaqja e disinsektimit, fillon diku nga shkurti marsi, po vazhdon gjatë gjithë periudhës. Pastaj kalojmë tek Ministria e Brendshme, që është shumë e rëndësishme dhe Ministria e Brendshme. Shtohet numri i personelave dhe i sporteleve në të gjithë pikat kufitare me rritjen e fluksit. Ju e keni nisur që në mars. Pra po thoni që në mars, prill, maj. Po ikën dhe Qershori. Pra kemi një strukturë funksionale tani më. Po. Por ndërkohë nga ana tjetër, vazhdimisht dhe jo më larg se përpara 2 javësh të program, folëm, jo vetëm me agjensinë e Bregdetit, edhe me ata të cilët, si më thënë, janë vullnetarë dhe dalin pastrojnë plazhet. Dhe tregojnë që këtë vit, kjo dhe ndoshta për shkak të pavëmendje sepse gjithë po merren me fushatën, po këtë vit, nëse është lënë këtë vit, si asnjëherë tjetër është lënë harrez vija bregdetare. Plazhe më pak të pastruara, një vijë bregdetare ende e papërgatitur dhe një biznes që vazhdimisht ka të frikën se njerëzit u shkojnë vetëm në mënyrë ditore dhe pastaj u ikin. Atëherë, duhet ngritur pyetja kush duhet ta pastrojë plazhet? Sepse gjithmonë ngrihet pyetja, plazhet janë pista, plazhet janë, të lutem. Plazhet janë të pista, plazhet janë të pista. Kush duhet ta pastrojë plazhin? Atëherë, fillimisht duhet ndërgjegjësinë, të cilën ne gjatë gjithë vitit e bëjmë për të mos ta bërë pisë plazhin. Sepse gjithmonë para Dalim të kisë fare, shkollajmë sa bësh pisë sa ta bësh edhe pastrosh. Pikërisht. Por, menjëherë,
Për para sezonit turistik nuk është e vërtet. Ne kemi dalë edhe si iniciativë të Ministrisë së Ekonomisë, kemi dalë qofse keni parë edhe kronikat, kemi qenë në Vlorë, kemi qenë në Shëngjin, kemi qenë në Durrës, kemi qenë për pastruar plazhin, për ndërgjegjësuar për të parë. Nga ana tjetër, i është dhënë një ndihmë edhe nga ana e Ministrisë me anë të projekteve që ne kemi, i është dhënë një subjekti që tani në fillim të Qershorit ka filluar një fushat ndërgjegjësimi dhe një fushat pastrimi në terren. Por nga ana tjetër, janë edhe bashkit të cilat kanë kompetencën direkte për pastrimin e plazheve. Meqense plazhet janë Agjencia Kombëtare e Mjedisit. Agjencia Kombëtare e Mjedisit. Vetëm pak ditë më parë, domethënë me drejtorin këtu në studio, përveç se na tregoi cilësinë e ujërave, na tha që nuk korrespondon cilësia e ujërave me pastërtinë e cilësinë e pastërtisë së vijës aranore. Thënë janë dy gjëra të cilat nuk shojnë. Megjithatë, ta kalojmë pak topin tek Albi Sulo, i cili është ambientalist. Albi, mirëmëngjes. Edhe një herë. Tani, Albi, më thuaj pak, unë kam përshtypjen që kush merret me mjedisin dhe sidomos ambientalistët kanë gjithmonë këtë periudhën e para fillimit sezonit. Megjithëse sezoni ka gati një muaj e ca që ka filluar që në maj, po. E kanë këtë shqetësimin e vazhdueshëm që Shqipëria gjithmonë më shumë e nis sezonin me një standard kur bëhet fjalë tek cilësia pastrimit edhe tek plazhet jo në nivelin e duhur. Për sa i përket fillimit sezonit, unë mendoj që tani është pak vonë. Gjithsesi, zotëria thotë që ka nisur që nga shkurti Task Forca. Gjithsesi, mendoj që emri është shumë i fortë, por funksionaliteti le për dëshiruar, pasi edhe pse mund të pastrohet gjithë vija bregdetare, mbetjet duhet menaxhohen në burim. Dhe burimet tyre janë kryesisht zonat urbane nëpërmjet baseneve ujore, lumenjve. Për shembull kemi rastin e lumit Ishmit apo lumit Drin, gjithë lumenjt të Shqipërisë, cilët janë një burim mbi mbetjeve urbane dhe nëpërmjet shirave postu ujërave, ato depozitojnë në vijat bregdetare një pjesë të madhe të mbetjeve, cilët janë nga më të ndryshme, që nga ato plastike deri tek ato spitalore, rastet më të këqija. Dhe në radhë të parë duhet parë sistemimi i infrastrukturës që është në zonat urbane, pse jo edhe në zonat bujqësore, sepse në shumë fshatra kemi edhe insekticide, pesticide, cilat vetë fshatarët i hedhin përmjet kanaleve kulluese dhe pastaj bashkohen me lumenjt, apo edhe vetë hidrovorët nuk është se i përpunojnë ujërat dhe direkt i hedhin në det. Dhe gjitha kjo ndikon cilësinë e detit, sepse ky ujë shkon në det dhe pastaj ai përhapen përmjet faktorëve abiotik. Ti si ambientalist, një kuptim që një këtë, unë besoj që e ke parë edhe konkluzionin që nxorri Agjencia e Mjedisit. Këtë vit po ashtu i kemi ujërat e pastër, na tregojnë madje më mirë se një vit përpara. Po, është vërtet, mua bile më bëri përshtypje, disa pika më dukesh pak sa kontrovers rezultati, pasi kishim një rast në një zonë një biznesit privat, në plazhin e Durrësit, cilësia e ujit ishte shumë e mirë dhe pak metra më tutje në një derdhje hidrovori ishte shumë e keqe. Kur flasim për analiza biologjike të ujit apo kimike, kuptohet që si pasojë e faktorëve abiotik është shumë e vështirë që një distancë kaq të vogël kemi ndryshim kaq të madh rezultatit. Po ashtu cilësia e lumenjve shfaqeshe me një nivel jo shumë të kënaqshëm në disa raste të ujit, ndërsa deti mua të pranë gërkderdhjes shfaqeshe kryesisht me cilësi shumë të mirë. Unë mendoj që duhet një monitorim më i vazhdueshëm që të bëhet një gjykim më i saktë, në mënyrë që të merren dhe masa më të sakta, më koherente që nga burimi, siç thash, që janë zonat urbane, mbas edhe zonat bujqësore, zonat industriale, se çfarë edhe në lum, kanalizime dhe më pas fillon dhe trajtimi në bregdet. Ndërsa trajtimi vetëm në bregdet, në vijën bregdetare është thjesht diçka që për momentin mund të krijojë një ide të bukur për syrin e përgjithshëm, por që do pak ditë më vonë ajo përsëri do filloj të depozitohen mbetjet ndryshme. Rikthehemi pak tek zoti Kalo. Vërtet shqetësues është cilësia e ujit, edhe cilësia e rërës, po aq sa shqetësues është edhe fakti i çmimeve, më saktë i fenomenit për abuzimin me çmimet. A ka kjo task force një tagër, le të themi, për të vendosur një dorë edhe tek çmimet që në vendet ku ne pushojmë në jug, për shembull, nuk gjen çmime që kur fillon zyrtarisë sezoni turistik i tejkalojnë imagjinatën dhe atë nivelin normaliteti, le të them, nuk gjen një dhomë nën 70 euro për shkak. Jo, më mirë, dakor, më shumë se sa se çmimet i vendos tregu isli, po besoj më shumë se sa për dorë për të kontrolluar nëse abuzohet në këtë rast me çmimin. Po.
Edhe kjo është parashikuar patjetër në Task Force, është Task Forca e ngritur nga A keni ndëshkuar më tregoj një rast vjet par vjet si vjet? Patjetër. Unë nuk kam marrë statistika, po jam e mira subjektet kontrolluar dhe me qindra subjektet të gjobitura. Si në rastet që abuzojnë me çmimet. Që abuzojnë me çmimet, si në rastin atë që foli edhe zotria më parë, kur abuzojnë me derdhjen e ujrave të zeza në Mblidhet dhe me kanalizimet abuzive. Janë gjobitur shumë, nuk e kam tani atë statistikat që t'ju jap statistika, sepse në fund të sezonit turistik, Task Forca mbledhet dhe jep rezultatet e veta pikërisht me statistika, çfarë është bërë dhe çfarë pritet që të bëhet vitin tjetër. Domethënë, nxjerr problematikat dhe pastaj problematikat i shpallen për vitin tjetër. Atëherë të kthehemi tek kontrolli i çmimeve. Është ngritur Task Forca nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve, fillon me datë 15 gjithë inspektimi i plazheve, janë të ndarë në grupe dhe bëhet kontrolli i çmimeve. Ajo që kontrollohet nuk është ajo që thatë ju, është tregu që vetëm çmimet. Ajo që kontrollohet është që çmimet duhet të jenë të ekspozuara dhe atë çmim që ti ekspozon, atë çmim duhet t'i japësh klientit. Po kur punohet pa faturë tatimore, ti të thon 70 euro dhoma. Ajo nuk diskutohet fare, në një kohë që si vjet është edhe një risi që ne kemi ulur. A është mbyll në një hotel, strukturë mikpritse, në një shtëpi tipit guest house? Se gjoba paguhet me këto çmime, ai edhe paguan një gjobë. Me këto çmime të vendosura. Atëherë ligji përcakton jo mbylljen direkte, me sa diun sepse nuk jam shumë në ligjin e tatimeve, por me sa diun përcakton 2-3 ndëshkime dhe në fund fare masa drastike është mbyllja e subjektit. Nuk besoj që do ka arritur deri aty sepse normalisht Task Forca do si thua, bën një kontroll 2-3 dhe ju thonë që ka filluar që dje. Në mos gaboj. Sot është 10. Po. Ka filluar që dje. Domethënë është ajo që u thash që Task Forca është ndarë është një grup ndërministror dhe çdo ministri ka Task Forcën e vet. Dhe çdo ministri Task Forca vet ka një program pune e cila vazhdon gjatë gjithë. Unë besoj që korriku dhe gushti pastaj do të shpërthejë në mbi popullim të plazheve, se është krejt normal. Mbaroj pak edhe kjo lëvizja zgjedhore e tjerë të qetësohen ujrat njerëzor, se ujrat në presin që të metaforik. Por, ama nga ana tjetër, në momentin që duhet ketë një vëmendje dhe vendosmëri, do duhet ketë në korrik edhe në gusht. A i keni kapacitetet njerëzore, apo vim gjithmonë kur bëhet fjalë për Task Forca, monitorimi, ruajtje e tjerë, gjithmonë dalim tek ky justifikim. S'kemi njerëz. Domethënë, shohim, nuk ndërshkohen gjithë, nuk kemi një sy vëzhgues kudo, s'kemi njerëz. Atëherë, ne nuk mund të bëjmë policin për çdo qytetar. Është e njëjta gjë edhe këtu. Është normale që nuk mund të pretendosh që Task Forca do të jetë një numër i pa fund personazhe të cilët do të dalin në terren. Por ne jemi në terren, jemi vazhdimisht në terren. Ministria jonë për shembull është në terren me anë të AKB-s, me anë të Agjencisë Kombëtare të Mblidhetit, e cila ka filluar monitorimin dhe ka filluar raportet e para dhe jemi vazhdimisht në bashkëpunim me njësitë e qeverisjes vendore me bashkitë për të zbatuar gjithë kriteret e stacioneve të plazhit. Kanë filluar të ngrihen stacionet e plazhit, nuk është përfunduar procesi, është akoma në proces, sepse si tham vërtet sezoni ka filluar, por nuk ka arritur në pikun e tij, nuk ka arritur nivelet situash që të mbushet. Po, ajo që është e mirë për të përmendur këtë vit është që nga të dhënat që kemi nga strukturat akomoduese është full board, domethënë të gjitha strukturat akomoduese janë të plota, janë të rezervuara. Kështu që është lajm i mirë pra. Është lajm goxha i mirë. Kanë filluar ardhja turistëve, i shtuar numri charterëve, nuk e di nëse jeni në dieni, kanë ardhur 4-5 charter nga Polonia dhe nga Republika Çeke, kanë ardhur 3 charter nga Ukraina, risi këtë vit është Bielorusia, ka ardhur charter i parë nga Bielorusia, që po punohet në Shqive, që vinë me 1-2-3 ditë dhe hikin, kanë kaq 3 ditor Shqipërinë këtë e dim. Jo, janë paketa 1 javore deri në 10 ditor. Ju siguroj këtë. Kjo ka rëndësi që nëse dikur rrinë vetëm 3 ditë, vinë nga Malizia dhe hikin pastaj. Ata që vinë 3 ditë janë turistë ditor që ne i quajmë, që janë, janë turistë vetor, të cilët janë në bashkëpunim, ne kemi edhe turizëm si thua rajonal. Atë turizmi rajonal përsupozon pikërisht këtë, ai vjen 2 ditë në Shqipëri, 2 ditë në Malzi, 2 ditë në Kosovë. Zoti Kalo, faleminderit edhe u shpresoj të funksionojë kjo Task Forca, edhe pse për vit bëjmë gjithmonë të njëjtin diskutim dhe gjithmonë çdo vit gjejmë gabime. Kush deliroj që jemi në vendin më perfekt xhanëm. Faleminderit po ashtu edhe Albi Sulo, i cili në studio Top Albania Radios na tregoi për gjithë pikpamjen shumë ambientalist të vijës bregdetare në Shqipëri edhe gjithë problematikën që ka. Ne do të ndalemi këtu, do të rikthehemi vetëm pas pak. Me që folëm për detin, e lëm pak. Tek Liqeni fillon yoga. Tek Liqeni fillon yoga pas dite për gjithë ata të cilët duan një farë forme edhe ta njohin, po nga ana tjetër pastaj edhe të përfshihen
në këto jogat masive që ndodhin në përparqe të mëdha. Edhe Tirana i bashkohet, vetëm pas pak do t'ju njohim me një indian ka u thu nga India për t'i mësu joga. Me charter apo jo nuk e dim, do e pyesim vetë pas pak. Për t'i mësu joga shqiptarëve që ndroni aty. Shkëm te Liqeni tani. Shkëm nga Liqeni, streqet gati dhe nga Liqeni. Pse? Në Tiranë dhe jo vetëm kam përshtypjen edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë, vit pas viti shtuar ky kurioziteti për të mësuar joga, për të mësuar ato teknikat e veçanta dhe ka instruktor të mirë, nuk e vëmë në dyshim. Por nëse ju do doni të mësonit disa teknikat veçanta për joga nga më të mirët në botë, keni këtë mundësi sot pas vitet e kodrat e Liqenit, më saktë tek fushat multiesportive, sepse ka mbritur në vendin tonë një ndër profesorët më të mirë të jogës, që quhet profesor Yogi Shivakhanda. Domethënë, zotëria vjen nga dera e madhe indiane e Shivakhandave. Gjithë jetën janë marrë me yoga, me meditimin transcendental, me këtë formën e cila me sa duket gjen ekuilibrin e mendjes, shpirtit, trupit. Po. Lidhemi tani nga Liqeni me jogin i cili ka u thu nga India dhe me zotin Armand Shkëmbi, i cili është i apasionuar pas jogës dhe indis. Domethënë ti je i apasionuar pas jogës dhe indis, janë dy gjëra bonus në jetë. Shkon bashk, po. Mirëmëngjes Yogi, mirëmëngjes Armand. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes jeno. Mirëmëngjes. E no çka ke bë? Çka ke bë, profesor Yogi? S'di të ta kthej në gjuhën tënde indiane, se nuk shoh telenovela indiane, megjithatë eci misli. I kemi pyetjet gati për ty. Tani fillojmë pak me Armandin, edhe le të mësojmë si u njohët me mësues Yogin, me profesor Yogin. Ka ndonjë lidhje kështu rastore apo një histori më të veçantë? Është histori shumë e veçantë. Tetorin e kaluar ne ishim në një tur në Indi 2 javor, në New Delhi, Taj Mahal dhe në Himalaja. Në 16 ditë që ishim në Indi, kemi bërë yoga çdo ditë me Yogin. Kemi udhëtuar në përtempujt hindu, që janë shumë shpirtëror, aty në përtempuj ka murq që rinë me orë, me ditë të tëra në meditim dhe ka një atmosferë të jashtëzakonshme. Prandaj sollëm dhe Yogin këtu të na sjelli pak nga fryma e Indis. Okej, kalojmë te Yogi tani ta pyesim më spesifikisht. Kjo është pyetja e parë, Yogi, first question për Yogin. Sa e njihni ju Shqipërinë? Edhe me aq sa informacion më sa ju keni parë, sa të apasionuar janë këtu shqiptarët pas jogës? About one. So it's one of the best kept secret of Europe. Është një nga sekretet më të mëdha të Evropës për Shqipëria. It's like coming back home. Është sikur të kthesh në shtëpi. Unë kam qenë këtu për një javë, edhe ndjehem sikur kam qenë në shtëpi, si në shtëpinë time këtu. Njerëzit janë shumë ikpritës, shumë dashamirës dhe i pëlqen shumë meditimi, yoga. Duan të shkojnë më shumë drejt spiritualizmit. Është diçka e mrekullueshme e dashur e këtë vend, adhuroj. Profesor Yogi, në cilat vende tjera ju keni zhvilluar këto turet tuaja siç do bëni edhe sot? Edhe çfarë doni realisht përcjelli nëpërmjet jogës? I have traveled quite a bit. I go from lot of countries. Kam shkuar në shumë vende, kam qenë në Francë, në Zvicër, në Itali, në Indonezi, në Bali, në Nepal, në shumë shtete. Në më shumë se 30 vende në saktë. Nuk mund t'i them të gjitha tani në fakt. Synimi kryesor është të promovojmë jetën e shëndetshme dhe mendimin pozitiv. Shumë prej nesh punojmë shumë, stresohemi shumë. Edhe të vim në event të tillë të qetë për të promovuar jogën, meditimin dhe jetën e qetë, më pas të kthehemi në shtëpi dhe jemi në rregull. Kështu që për mua është një jetë e lumtur dhe shëndetshme. Synimi kryesor i jetës time është që t'i heq vështirësitë e njerëzve dhe t'i sjell lumturi, sepse lumturia është çelësi për një jetë të mirë. Okej, në fakt yoga bëhet në gjithë botën, po cilat janë këto teknikat specifike të veçanta të jogës indiane dhe pse realisht indianët që janë me mira janë kaq të lidhur shpirtërisht me këtë fenomen, me jogën, me praktikën e jogës? For us Indians, techniques are pretty old. Teknikat janë mjaft të vjetra, janë diku te 5.000-6.000 vjet të vjetra. Ato quhen Patanjali. Ne vendosëm joga me ato teknikat i bashkuam edhe bë mjaft të përhapur te masat e njerëzve. Në fillim ishte vend për t'i marrë njerëzit të shëndetshëm, po ka edhe përfitime të tjera të brendshme shpirtërore. Nëse doni të arrini veten dhe të dini më shumë gjëra për veten tuaj, për shpirtin tuaj,
Atëherë ka shumë gjëra që mund të mësoni që përmes këtyre teknikave dhe jogës. Edhe shumë e përhapur në Indi, njerëzit jetojnë në mënyrë të shëndetshëm, janë të lumtur, edhe hajnë ushqim të mirë, ma një dietë të rregullt. Kështu është një lloj shkence, më themi, është një lloj shkence për ne atje. Thank you Yogi. Faleminderit që na tregove për jogën, se ku qelloi dhe emri Yogi me jogën. Ndërkohë e mbyllim me Armandin. Armandi, sot kam përshtypjen që do të, si në gjitha parqet e botës, natyrisht i bashkohet edhe Tirana, do kur them parqet mëdhaja, edhe vendet cilat e vlerësojnë këtë pjesën e jogës dhe meditimit, do të ketë masivisht njerëz që mund të vinë t'ju bashkohen, apo jo? Po, dje kishim 250-300 vetë që është e pa dëgjuar në Shqipëri më parë të mbledhësh kaq vetë në mënyrë vullnetare, jo në fushat elektorale. Për 2 orë kënduam, kërcyem, bërtitëm, ushtrim, na dhem pak trupi sot, por dolëm të çliruar, dolëm më të ndriçuar. Dje ma hajteni sot se do kënaqeni dhe juve, sot presim të paktën 400 vetë, sepse eventi do jetë më i jashtëzakonshëm sot se ç'ishte dje. Interneti është i mbushur me fotot, video tona, njerëzit i bëjnë share, kështu që sot presim një pjesëmarrje akoma më të madhe. Mirë, Armandi, faleminderit, po ashtu që na prezantove dhe profesor Yogin që ka ardhur nga India, ndërsa ne e mbyllim këtu lidhjen me Liqenin vetëm pas pak do ju tregojmë se janë shpallur 10 librat më të mirë të gjithë historisë letërsisë botërore. Vim në momentet ndryshme ku, si për shembull mediume shumë të rëndësishme, si Timesi, shpall vazhdimisht 10 këngët më të bukura të gjitha viteve, 10 baladat e shekullit e tjerë, i ka ardhur radha letërsisë. Kështu që për aq kohë sa janë shpallur 10 librat më të mirë në historinë e letërsisë, qëndroni aty për t'i njohur se kush janë. Shumë prej tyre i keni librat tuaj të zemrës, kështu që ne ju a prezantojmë vetëm pas pak. Janë shpallur 10 librat më të mirë të gjitha kohërave, dhe kur bëhet fjalë për gjitha kohërat, tash gjithë secili e kupton që në 10 a del ky numri 10 për t'i futur gjithë librat të cilat mund të jenë shumë më të mirë se këta, po pa diskutim që jo. Kjo listë ka hapur shumë debate, megjithatë nga ana tjetër është listë që e kanë certifikuar analistët letrarë të një prej revistave më të mëdha në botë, Timesi. Dhe kur flet Amerika, ne të tjerët urim kokën. Jo. Da provojmë. Ne tjerët flasim çka kanë nxjerrë Amerika në xhiro. Agim Baçi, mirëmëngjes, faleminderit që erdhe. Agimi është mik i librit prej shumë kohësh. Vazhdon faqja për mbi libra? Po. Okej, vetëm se keni ndryshuar personat, ndërkohë po ashtu Dhurata Shehri, pedagoge letërsisë prej një jete. Mirëmëngjes, faleminderit që erdhe në program. Mirëmëngjesi. Librat që do të dëgjoni tani, unë besoj që shumë prej jush janë librat e zemrës, ju kanë frymzuar në kohë të ndryshme, kanë qenë libra të cilat ju kanë hapur shumë, jo vetëm çështje diapazoni, po edhe ju keni jetuar me librin. Si për shembull Dhurata dhe Agimi. Do të fillojmë me vendin e 10. Në vendin e 10 është e klasikët Tolstoi me Ana Kareninën. Kërkova vendin e 10. Se i parin. Jo, më së zbuloni të parin. Okej. Në vendin e 10 është Në kërkim të kohës së humbur nga Marcel Proust. Kur e ke lexuar Marcel Proustin? Kam lexuar vonë, me të drejtën, për një arsye shumë thjeshtë që s'ka qenë dhe vazhdon mos jeti përkthy shqip, e kam lexuar në gjuhë tjetër. Edhe natyrisht mas 90-s, për fat keq për mas një 60-70 vitesh mas ishte shkruar. Okej. Se do bëjmë se klasifikim vendi 10 deri tek vendi i parë. Në Shqip ka ardhur një pjesë vetëm për nga Tupja, domethënë, me David Suanin, ka ardhur pastaj Edith Dita. Nga Editi, pastaj më vonë. Por e vërteta është që gjithë vepra e Proustit nuk është në Shqip, domethënë, dhe kështu që duhet të lexuar në Kërkim kohës humbur nuk është e plot në Shqip. S'është e plot. Jo, ende. Ata që e kanë lexuar në Kërkim kohës plot, besoj e kanë lexuar o parcialisht ose anglisht pjesën tjetër. Anglisht, italisht, frëngjisht. Shqip nuk në gjithë gjuhët e tjera është i plot. Është i plot. Në vendin e 9 të librave më të lexuar të gjitha kohërave, revista Time ka nxjerrë novelën e Anton Çehovit. Dhe novelat e Çehovit janë nga ato klasike. Kur them pra ju jeni rrit me të pjesën më të madhe të këtyre librave që janë të vjeçë. Në Shqip, domethënë, është pothuajse i plot, ka qenë i përkthyer. Të shkon mendja që mund të ishte në këtë klasifikimin e 10 më të mirëve. Mua personalisht jo. Jo? Jo, deri te Çehovi nuk do më shkon të mendja. Pse nuk e kishe menduar Çehovin? Se kisha menduar se mendoj që ka narratorë të tjerë më të mirë se Çehovi në gjykimin tim. Në fund ti kur të dëgjosh gjithë listën dhe të shohësh atë top 10 në Times, do thuash pse mungon ky, po ky tjetri, po ky tjetri, po ky tjetri ku janë. Listës nuk e heqej si pikë.
po duhet i vësh një presje që të shtosh tjerët. Qehovi në fakt është të regjës gjithmonë, është konsideruar doktori detajt dhe është shumë të regjës dhe nuk asnjëherë i mërzitshëm. Qehovi ka qenë kirurg? Doktori detajt quhesh. Doktori detajt, me bisturi. Ndërkohë, në vendin e 8, sipas revistës Time, është renditur Shakespeare-i me një nga kryeveprat botërore siç është Hamleti. Do e vijat parin me të drejtën, absolutisht po. Kishim dërmend të pyesnim pasi ta përfundonin listën këtë diskutim i parë. Shakespeare-i është një nga ato pilastrat i pa zëvendësueshëm, i pa mungueshëm në çdo listë. I Timesit ose jo Timesit, cila do qoftë lista, e bërë këtë vit, e bërë para 10 vjetësh, besoj edhe mbas 100 vitesh. Këtë vit, kjo është e reja. Lista, sepse lista dalin çdo vit. Le ndryshoj thua ti pra Hamletit do jetë. Unë besoj që do mbetet Shakespeare-i, ndoshta Hamleti, ndoshta Mbreti i Lirë, ndoshta Macbethi. Kjo pastaj është në shije personale të kritikëve, por natyrisht të jesh apo të mos jesh do të mbetet gjithmonë listë. Ta jesh apo mos jesh. Shakespeare është piktori më i madh i pushtetit para dhe tradhtisë. 3 gjëra të cilat ne nuk do të mundemi dot t'i shmangim. Për ke lexuar Shakespeare-in për herë të parë? Fatmirësisht e kam pas shtëpitë për kthyer që herët, më thënë, dhe nuk them dot që bie dashuri direkt me Shakespeare-in për shkak se është i shkruar në vargje, por është një gjë që rilexohet gjithë jetën. Në vendin e 7 është aventurat e Huckleberry Finnit e Mark Twainit. Do të thënë, kjo tregon që është e Timesit gjithsesi. Po, kjo është e Timesit, por prandaj do them, gnis nga Amerika kjo dhe siç ta isli kur Amerika flet me tjerët pastaj, do të them komentojmë çfarë bën Amerika. Po gjithsesi Mark Twaini është një nga ato autorët të mëdhenj të letërsisë për fëmijë dhe jo vetëm. Dhe natyrisht mes tyre pastaj shihesh personale se do zgjedhësh aventurat e Huckleberry Finnit ose aventurat e ndonjë tjetri. Prandaj them që janë libra të cilat njerëzit i kanë libra jete këto. Është themeluesi i humorit modern për mua, domethënë nuk me librat e Mark Twainit mund të qeshesh, por njëkohësisht mund të shtohesh pafund. Unë abitem pse Kacamisri nuk është në këtë listë, se më kujtuan heronjtë e kur ishim të vegjël në aventurat e Kacamisrit dhe klubit që kanë qenë këto. Shkënjim pak për mua duhet të them. A mund të themi, të kalojmë te 6-ta. Vendin e 6 është shkrimtari George Eliot me Middlemarch. Këtu se disa dakord jemi. Pse je çuditur pra? Jam çuditur sepse prisja që të ishte një Eliot tjetër, që të ishte Thomas Elioti dhe jo George Eliot. Mendova që po, edhe kjo është një gjë që kur e shikon gjithë, shikon që ka një dominancë të madhe të narrativës. Mungesë totale të poezisë, duke e konsideruar Shakespeare-in edhe dramaturg dhe poet me që se i ka shkruar në vargje, pjesa tjetër është narrativ totale. Dhe ajo që më bën përshtypje të madhe është mungesa e poezisë. Dhe për ta lidhur me Thomas Eliotin, jam e sigurt që duhet ishte Thomas Eliotin, megjithatë nuk është rasti i parë që George Eliot del në lista të tilla kaq të mëdha, sidomos të botës anglosaksone. Kujtoj një nga studiuesit e mëdhenj të letërsisë, Harold Bloom, i cili çuditërisht për mua, po natyrisht në mënyrë krejt natyrshme për të, e vë George Eliot një nga librat më të rëndësishëm, autorët më të rëndësishëm të letërsisë, sidomos anglofone. Në vendin e 5 të librave më të mirë të gjitha kohërave është Agim Lolita e Vladimir Nabokov. Dhe kur bëhet fjalë për Lolitën me domethënë pafunde përkthyer me 10 gjuhë gjithë botën, 100 gjuhë gjithë botën, nga ana tjetër pastaj Lolita është te klasikët. Një është përkthyer, domethënë ka hyrë fjalor. Lolita nuk është titull libri, është fjalor, është fjalor, është pjesë e fjalorit. Ne përcaktojmë me Lolita tani. Ta fituat statusin e të futurit në. Shiko, më lejo të them një shprehje të Borgesit që thotë që nëse libri nuk pëlqen lere, nuk është bërë për ty. Libri mirë është ai që të pëlqen ty, ëh? Dhe thotë 20 vjet si pedagog i letërsisë angleze, këtë shprehje thoya studentëve. Libri mirë është ai që të pëlqen ty. Nëse të pëlqen lere, ëh? Kurse Harold Bloom ka një shprehje fantastike për një recetë për gjithë se kush është libri më i mirë, nuk ka një definicion. Shiko, lexosh Bloomin për shembull që thotë Shakespeare i shpiksi njeriu, ka një libër ai. Shakespeare i shpiksi njeriu, do të ronditesh, do ta lexosh se s'bën, s'ke ku shkon, me atë lloj titulli. Por Lolita, domethënë është nga ato bashkë me 2 tituj tjerë që do vinë, kanë hyrë fjalor, tashmë janë fjalor. Bile ka ardhur Nonita, e famshme. Umberto Eco mbi Lolitën shkruar
Dashurinë me një plak, nonitën e famshme, që natyrisht nuk është në bestsellerat e letërsisë botërore, por është krijuar edhe antiteza e Lolitës. Ka një problem në Shqip, mendoj që ka një problem në përkthimin në Shqip të Lolitës, nuk e di nëse ka pasur përkthime tjera, por është... Kur ke lexuar për herë parti? Unë kam lexuar në Shqip, me thënë drejtën për herë parti. Nabukovit, okej, po kur? Rreth viteve 90, fillimi viteve 90, në Tretreshin, Lili Bara. Edhe pash tani që është, mendova që kishte ardhur koha të bëjë një ripërkthim tjetër në Shqip i Lolitës, sepse përkthimi i parë ka probleme, por po shoh ndoshta ka dalë një përkthim tjetër, nuk e kam iden, po pash që ju kishit po të përkthim. Tek vendi i katërt i librave më të mirë të gjitha kohërave, këtu kupton dorën amerikane, është libri i F. Scott Fitzgerald, dhe unë kam përshtypjen që filmi e ndihmoi në rishitje edhe një herë Great Gatsby, pra Gatsby i madh. Dhe vim tek Amerikanata që është e pashmangshme. Prapë është jashtëzakonshme. Jo, është një libri është jashtëzakonshme. Mbetet në lehtësi i paparë. Do të josh në lexim, filmi thjesht e ka bërë më popullor, i ka dhënë mundësi ta lexojnë edhe atyre të cilët nuk i ka shkuar mendja te Fitzgeraldi. Por mbetet libri i jashtëzakonshëm. Megjithatë, ajo që duhet diskutojmë shpesh kur bëhen çdo listë librash, çdo njeri që zë një vend ka përjashtuar shumë të tjerë. Dhe gjithë diskutimi është midis të përjashtuarve dhe atij që e ka zënë atë vend, cili është raporti. Dhe raporti është i diskutimit është nëse bëhet fjalë për një gjeni, për një periudhë, për një stil, për një lloj, për një të thënë, një të vërtetë në madhe letërsisë. Në fund do ju pyesim se sipas jush kush libra mungojnë, po ecim me vendin e jemi futur në zonën e nxehtë, në vendin e tretë. Për shembull tani do fillojmë pak librat që na këshillueshin kur ishim pak sa më të vegjël në shkollë. Në vendin e tretë është klasifikuar Lufta dhe Paqja nga Tolstoi. Ka nga ata që janë rikthyer luftës dhe paqes në jetën e tyre të paktën 2 apo 3 herë. Unë kam lexuar 3 herë. Urime. Luftë me paqe dhe mendoj që të kem jetë ta lexoj edhe një herë tjetër. Normalisht ka libra të tjerë. Ta lexoj edhe një herë. Po, është vërtet. Më pëlqeu Natyrisht ka libra shumë të tjerë. E Mark Twainit që thoshte që ka mbetur të jap vetëm një shëtitje me bark dhe gjithë tjerët i ka thënë. Në fakt është roman saktë, roman total, një nga romanet totale të mëdha të letërsisë botërore, i cili thot gjithçka, por thot edhe detajin e vogël, tregon luftën, tregon paqen, në një farë mënyrë tregon botën, jetën, vdekjen, dashurinë, gjithçka që njeriu e mban në tokë, pak a shumë. Në vendin e dytë të librave më të lexuar dhe më të mirë të gjitha kohërave është Zonja Bovary e Gustave Flaubert. Është hyrje e madhe e letërsisë shekullit 19 tek 20, është romani i parë modern, sipas gjithë studiuesve, romani që vazhdon të prodhoj, pra është romani që vazhdon të prodhoj bij. Dhe një nga kriteret ndoshta për këto romane janë jo vetëm për këto libra, romane pak a shumë, është jo vetëm janë libra të mirë, po janë libra që kanë prodhuar pasardhës. Për sa ko ka gjithmonë Zonja Bovary. Duke vazhduar atë që thot Dhurata, është thuhet para dhe pas Flauberit, për shkak se ktheu 24 orësh brenda në një vështrim krejt tjetër. Domethënë jo letësi për të parë jashtë, po për të parë brenda njeriu 24 orë që ndodh. Kur ke lexuar për herë të parë Zonjën Bovary, nëse ti rikthesh te ndjesia personale, çka ke menduar? E kam lexuar, jo, sepse nuk them dot se e kam rilexuar një 2 herë tjera, kështu që nuk them dot që kam shihet të parit, megjithatë ka pasur suprimim ndjesish vendosen ato. Po, është nga ato libra që ai lexoj. Që libra që pjesa më e madhe e njerëzve i lexojnë, po shkojë 17 vjeç dhe s'e ke lexuar se shijon dot më. Prandaj Gimi është rikthyer 42 vjeç për shembull. Për leximin e parë ka adoleshencën e dytë. Dhe vim tani tek libri më i sipas revistës Times, më i miri në gjithë historinë e letërsisë botërore, prandaj këtu hap debat shumë të madh kjo punë, është Ana Karenina e Leon Tolstoit, dhe po ta shohësh kopertinën që kanë përdorur Isli, është as më shumë dhe as më pak shife aktoria. Me aktorin bie padyshim që është Po, me Great Gatsby, e disa kopertina me Leonardo DiCaprio në shitën apo jo? Po ndërkohë me siguri që janë shitur dhe me Robert Redford në versionin e parë përpara. Po thoshe? Po them që më bën përshtypje shumë prania e Tolstoit me 2 libra, edhe më Keira Knightley, ja? Ja dhe mungesa Dostojevskit. Do diskutoj pak më vonë sepse ishte si autor, po nuk ishte si përfaqësues me një vepër. 2 vepra Tolstoit në vendet e zonës së nxehtë dhe Ana Karenina përpara Luftës dhe Paqes. Personalisht do bëja zgjedhje tjetër, do zgjidhja një vepër Tolstoit dhe natyrisht do zgjidhja Luftën e Paqes. Gimi për ty. Pyetja është që si ka mundësi që Ana Karenina dhe Bavaria janë shkruar shumë rus, për 10 veta 3 rus. 3 rus. Po ti e di si që Amerika duhet të poshtë e kuptova. Në një botë të sotme ku as Ana Karenina as Bavaria nuk do ndëshkoheshin dhe nuk do kishin atë fund që kanë patur, dhe prap janë kaq të lexueshme dhe kaq të rrejse. Pyetjet e mëdha.
Dhe kush mungon, si pas te dhe ju e apin prap nga i top për të bërë ju opinionin personal? Mungon Joyce. Mungon Joyce. Mungon Uliksi i Joyce është një nga ato çuditë më dha. Mungon Damtja, që është çudia e dytë ose e parë më e madhe, mungon Fausti i Gëtës. Okej. Mungon Don Kishoti, Cervantes. Vazhdon të rilexohet dhe të lexohet pafundësisht me po Dostojevski, po shikojmë, duke qenë se është bërë nga Timesi. Gjithë secili e ka aspekt personal, ta niset nga vetë. Jo, do thush dhe Balzakun. Ato janë personale. Po Balzakun do e thuash, më thënë. Por shiko, lista thash, do të bëjmë një presje pas Djeçës. Po Marquezi. Është pafund. Mungon Marquezi, Borgesi për shembull një mendje brillante që në të gjitha anët mund ta lexosh. Po ka ca mistri po i. Është faqe tjetër, ajo që më përshtypje që është një listë relativisht jo moderne. Është një listë e këtyre klasike. Ama është shpallur vetëm pak ditë më parë, revista Times do ka shpallur librat më të mirë në gjykimin e një prej revistave më prestigjioze, 10 librat më të mirë gjitha kohërave. Janë dekoruar me mjeshtrat të mëdhenj të fjalës. Po, dhe këta janë vërtet mjeshtrat të mëdhenj. Ndërkohë nga ana tjetër, për ta mbyllur Leon Tolstoj, William Shakespeare, James Joyce, Vladimir Nabokov. Ja, Joyce del te. Një moment, del tek shkrimtarët më të mirë. Fyodor Dostojevski, William Faulkner, Charles Dickens, Anton Chekhov, Gustav Flaubert dhe James Austen janë tek shkrimtarët më të mirë gjitha kohërave. Pra ka një diferencë edhe midis shkrimtarëve dhe midis veprave dhe ajo që bën përshtypje është që aty Dostojevski është, i cili nuk shihet vetëm me një vepër, por në total. Dickensi është, prap mungon Tantja, mungon poezia që nuk e kuptoj sepse. Pas mund të kesh gjithë në të jetë. Jo, ndoshta mendoj që nuk e kam parë kriteret me të drejtën të Timesit, ndoshta është vetëm për narrativën, nuk di ta them. Megjithatë, këto janë librat më të mirë të gjitha kohërave. Ne mbi libra sot vendosëm Agim Baçin me Dhurata Shehrin. Faleminderit që ishit në program dhe kemi ardhur në fund të wake up-it për këtë javë. Të kësaj jave. Ne shihemi javës tjetër duke shpresuar të kaloni një fundjavë shumë të bukur ashtu siç jeni vetë. Gjithë mira, mirupafshim. Mirë.